em que sonda a câmera vem prendido. Vai, tipo, ali. Aqui, tira aqui. Aqui, tá. Super. Mëngjesi të gjithëve, mirë se erdhët një puntatë e re këtu këtë sfidë e gatimit, bashkë me neve, gati për të gatuar si çdo ditë gjëra të veçanta dhe të mira. Edhe gati për të dëgjuar sigurisht kërkesat tuaja, sepse jam i sigurt që keni bërë sa më shumë, prandaj ne jemi të gatshëm gjithmonë për të bërë. Sot është ditë shtunë, po s'më erdhë ajo Melcira me kaik mendja. A do prapë kërkon Melcira? Nuk do të ketë Melcira, nuk do të ketë. Hapi vitin e radhës. Janë 10 njerëzit. Përshëndetje çuna, do dëshiroja që të më sugjeronit një ëmbëlsirë, tortë me frutas. Erdi më në fund, dikush që me dëgjon, bravo çuni. Ja të dëgjojmë deri në fund. Jam pritje, faleminderit. Pamerat. Shumë faleminderit. Me që kanë ngulë këmbë, me që kanë ngulë këmbë për ëmbëlsirë, do vëmë ëmbëlsirën e vitit sot. Kemi një recetë për tortë me fruta që do ju heq mendjen. Apo s'ka këto fruta tani të sezonit që kemi kështu pemë plot. Ikim, bëjmë bazarin direkte për të gatuar një tortë me fruta fantastike. Vaj. Thank you. Bashë, toke. Atëherë, çfarë do bëjmë tani? Tortë me fruta tham. Do japim ti pak omjet goca? Po, mirë. Bravo. Edhe një diamond, e? Po. Bëj 2, 2, 2. Bëj 2, 2. Okej, tani na duhet pak sheqer. E. Na duhet fasulet mo. Po, është e vërtet, po nuk do ikat me fasulet sot, e? Do i marrim torta. Për një sekret. Ku janë vezët? Ti ke çka vetë një? Fit, ja se u shenjë tjetër këtu, atë atë në fund, po mundi mo. Iko, ajë, në katër të so. Pa, a në duhet gjithë të vezë neve? Tani, sa më shumë fruta? Është sezoni shekës, apo jo, e? Dy shekë. One, two. Mandarina. Mandarina, tre katë mandarina se në duhet, se dy do jajve rrimë në gjërë. Dhe portokal mu. Kapë dhe portokal në dy direkte. I kokër. Ma ka pak mollë këtu? Edhe një. Bollë mu. Kam dhe një mollë i shillë, kështu të kuqe. Tjetër. Ska më. Tani kemi gjërat gati për të gatuar tortën. Do vish ti? A? Do vish. Po bëj një pauza të vogël dhe ik në studio ti ndërkohë. Okej, okay, shihemi në studio. Ja, ja, ja. U, karrocet. Ja ku jemi në studio unë me tortjerën. Unë kam dhe strapani për vete. Qyqa, kemi një mal me gjëra këtu për të bërë një tortë me fruta fantastike. Si pas kërkesës, normalisht, prandaj, kemi marrë gogja fruta dhe të gjitha janë të sezonit. Përveç... Në duke si speta të mrena. Jo, se kemi hurva, limon, portokal, kumbula, shek, rush, normalisht kemi marrë nga gjithë frutat, sepse ta gjeni vete dhe ju ku të doni. Por, nuk ta dhemi, kemi për këtë recet, edhe janë shumë e domosdoshme, duja shpjegojmë pastaj, sepse një kile fasule të thata. Ta, duja shpjegojmë pastaj, se na duhen pa tjetër për bërë formën dhe bazën e krostatës. I lem një nën për momentin, i harrojmë themi në thojza, sepse do na duhen ke pjesa përfundimtare. Normalisht mielli do duhet nga të dyja pjesët, por miell diamond, nga, si për edhe për kremin e vaniles gjithashtu edhe për krostat. Tani kemi vezë edhe sheqer gjithandej. Për të gjithë pjesë duhet për brumin, një pjesë duhet për kremin e pasiçërisë me shije vanile që do bëjmë pra për tortën. Për kremin do jap dozat pasaj, normale për brumin do merret arti, jo kurse do merr me pjesën e kremit. Dhe... Op! Do duhet. Edhe gjalpi, normalisht shumë që janë një anë, edhe kemi dhe shkopin e vanilës. Shkopin e vanilës është shumë e bukur, se do e përdorim të dyja recetat, si të brumi, për farat, edhe për me shkopit, do të bëjmë edhe lëngun e kremit pasqeris. Kemi fruta plot, shumica kohës do na kaloj duke prerë pjesën e frutave, por kemi edhe një stil me gelatin në fund fare, që mund t'i mbulojmë gjithë pjesën e frutave, sepse si që dini, frutat nxihen kur rrinë në frigorifer, dhe sa neve do i shpjegojmë se si ta mani tortën në frigorifer, pa u nxi frutat edhe për ta përdorur deri në 3-4 ditë, ditët e ardhshme. Shikoni çfarë kemi peshkuar sot nga frutat, rrush i bardh, rrush i zi, dardh, joftoj, mund të ziptoj, molje shile, kumbulla, moll të kuqe. Kemi marrë gjithë apo duhet se frutat. Çka kemi tjetër? Normalisht nuk mund mungoj mandarina, portokalli edhe gjithashtu dhe shega. Edhe një kokër limon që është shumë e rëndësishme edhe për marinimin e frutave kur shkojmë t'i presim, por dhe lëkurën e limonit, lëkurën e portokallit do t'i gri unë që t'i hedh mrenda kë brumi bashkë me vanilën që të bëhet një pasta frolla spektakolare edhe kur të shkojmë e pjekim
shtëpia juaj do ngjajnë si një pasticeri e vërtet. Pra, unë nuk dua të lodhem sot, se dhe do filloj direkt me mikserin, që do të shkrim direkte për kremin e pasticeris, është rëndësishme do të marrim vetëm verdhat e vezës, që dalë kremi edhe ngjyrën fantastike si shka e verdhat e vezës. Prandaj, verdhat e vezës bashkë me sheqerin paraprakisht. Tani me bardhët mund të bëjmë edhe sama fyqe dhe ka normale që po. Prandaj, kemi eliminuar gjitha me bardhë vezë, siç e tha Arçi, do e majmë në një anë sepse do bëjmë edhe sama fyqe fantastike. Gjithashtu na duhen 8 kokra vezë. Njëma kam Arçi, un kam 7. Do të tetë. Po. Pse mund të mora këtë? Praktikisht më duhen vetëm 2 vezë edhe si për pjesën e kremit dhe për pjesën e brumit duhet përdorur vetëm pjesët e verdha. Okej, okay? Prandaj ndani shumë mirë bardhat nga të verdhat edhe gjithmonë. Kini kujdes si e verdha mos të futet fare mrenda ke bardha sepse ndryshe nuk na fryen edhe snuk ma fishe pastaj. Nix ma fishe. Pra, gjithmonë me delikatesë shkojmë, eliminojmë gjithë pjesën e bardhë dhe normalisht do shkojmë ti frym bashkë me sheqerin, do të në rastin e kremit do përdorni sheqer kokor sepse në lëvizjen pastaj ku shkojnë e fryen, ajo do të dalë si një mal më vërtet i madh, si një re themi, prandaj është shumë e rëndësishme. Dajmë direkt te 2 kokrat e vezës. Çekëte. Edhe pasaj, për pjesën e brumit, do na duhen 2 të verdhat e vezës që thamë, 250 gram mjell, edhe mos harojmë 100 gram sheqer pluhur, edhe 150 gram gjalp. Por gjalpi është pak një thikë me dy prese, sepse nese gaboni procesin e gjalpit, brumit do ju thërmohet në dorë, nuk do e keni të përpunushëm, edhe do e keni të pamundur që të krijoni një bazë perfekte për të vendosur mrenda kremin e pasticerisë. Prandaj, sa të heqim vezën direkte, do shkoj të shpjegoj se si do përpunojmë gjalpin për brumin. Ëmbëlsira që më thënë ju e përsërisim që do të jenë dozat fikse. Shumë e rëndësishme kjo pjesë sepse përndryshe nuk dalin ashtu siç duhet. Kurse të kriporat edhe mund të moderojmë në gjë më shumë ose më pak, sepse rregullohet. Kurse ëmbëlsirat vështirë është. Kini kujdes se përveç një miell të mirë që përdorim neve miellin Diamond, do na duhen dhe vezë super të freskëta. Qose kur shkojmë ndajmë bardhën nga të verdhat edhe të verdhën kur e hedhim këtë tasi në çahet këtë tasi, është më mirë mos ta përdorni, sidomos nëse tortën do e konsumojnë fëmijët. Ças bëhet në këtë treg? E verdhë vezës duhet me nej e ngrefur edhe normalisht e plot pa u çar këtë tasi. Tu kemi 200 gram gjalp, do përdorim vetëm 150 gram edhe me thik do shkemi presim kubike të voçkla të voçkla. Tu teorikisht kemi 200 gram sepse zakonisht paketimet janë 100 gramshe. Ku mi le peshoni? Ku mi le ato të bardhat? I bashkojmë forcat tona. Prandaj, i lëmë në një anë, normalisht pas se merrem me afishën, kemi goxha kohë edhe goxha gjëra për të bërë. Tani, 150 gram ke mesi, me që janë 200 i bie fiks 50. Fap. Matematika nuk është opinion apo jo? Absolutisht jo. Kubike kubike edhe do na duhet pastaj pjesa e mikserit me thika, sepse kemi një stil kur bëhet fjalë për këtë brumin edhe kjo është mënyra më korrekte. Do vendosim 250 gramshin e miellit brenda ke mikseri, kubiket e gjalpit edhe do i miksojmë bashkë derisa të formohet si një rër, themi, me gjalp edhe me miell. Unë ndërkohë po vë në funksion edhe mikserin sepse kemi vendosur vetëm 8 verdha veze dhe gjithashtu edhe peshën e sheqerit që kemi dhënë aty te ekrani. Prandaj, do të shkojmë të frymë paraprakisht vetëm në minimum. Dhe sa të na shkrien pak, do e qëmë maksimum mikserin edhe do shikoni nga kjo sasi e vogël, ajo do fryhet përthuaj se tasi plot, sepse në të mënyrë na bëhet kremoziteti themi edhe shkrije sheqeri. Kini kujdes me pesha, sepse ambelsirat janë e vetë mja gjë që nuk tolerohen gabime. Pesha duhet me qenë të sakta, as një gram më shumë, as një gram më pak, që të jemi gjithmonë perfekt. Imaginojeni ke brumi, nëse neve nga bojmë shasin e gjalpit, do jetë shumë ndyrshme edhe automatikisht kur shkojmë e pjekim, nuk do na piqet brumi, por do na shkrifet. Po themi prandaj kini shumë kujdes me pesha. Shënojeni sa më mirë. Unë s'po lodhem fare sot se do i kam gjithë punët me mikser, përveç për erë frutave, por është e rëndësishme që ta përzim mirë. Dhe kini kujdes edhe në faktin që veza bashkë me qenë gjithë të anash të tasi, prandaj nga një herë merrni dhe shkojmë e përqendrohemi te qendra. Feta feta, gjalpin edhe kubiket e vogla. Kini kujdes, ta prini sa më shpejt, edhe ushtroni sa më pak presion me pjesën e gishtave se nga që kemi dorën në ngrot, shkrive gjalpi edhe mund të dali shumë kesh. Prandaj, prekeni sa më pak gjalpin, përdorni vetëm pjesën e thikës. O, këtu hynë rol edhe ato që kanë personat që kanë durë të ngrota dhe durë të ftohta. Ja, ato sinqertit e bëjmë brumin më mirë që kanë durë të ftohta. Pra, shtu të ko, shikoni sa u ka fryer vetëm për pak minuta miksim. Imaginoj sa më shumë trin, sa më shumë shkrije fet, themi sheqer, ko kriza sheqerit, aq më shumë do fryet edhe masa e vezës. Ja, gjalpi është gati, tu kemi peshuar 250 gram mjell fix, do shkojmë të një divendosim, mrena.
ke mikseri. Fillojmë duke vendosur pak miell. Edhe pak gjalp. Mos bëni kur gabimin që të vendosni gjalpin fillim ose miellin, të gjithin edhe pastaj produktin tjetër, sepse nuk do funksionoj. Duhet me shtresa. Pak gjalp, pak miell, pak gjalp, pak miell. Në mënyrë që kur të ndizet mikseri, të përzihen sa më mirë të gjitha dhe të bashkohen në mënyrë homogjene, perfekte. Do japim një shpejtësi maksimale, themi, derisa ta shkrij akoma më shumë. Dhe pastaj ju tregoj sasinë e duhur që do të hidhet të kremit të pasqërisë. Ka dy mënyra për të bërë kremin e pasqërisë. Kemi edhe vetëm me miell ose vetëm me nisëshë. Por nëse i bashkoni të dyja gjërat bashk, atë del më mirë, më i këndshëm edhe kremoziteti del më vërtet shumë fantastik. Kemi bashkuar të dyja, shkojmë marrim motorin, se mikseri pa motor i bjeta sjellim me dorë, nuk funksionon. Në maksimum. Falë. Nuk do të lodhesh ti sot, e? Takete. Edhe direkte, i miksojmë. Deri sa të bëhet kokriza, kokriza. Edhe mos e mani mikserin gjithmonë të takuar, sepse edhe thika kryojnë nxehtësi, edhe mund të na shkrinë gjalpin më shumë se ç'duhet. E çfarë kostate do dali sot? Torta me fruta më e mirë edhe më e bukura që mund të keni parë ndonjëherë. Edhe mund të themi kështu, nuk ekzagjeroj fare. Mund të jetë kostat dimror, themi, sepse përdor gjithë ato produktet e dimrit, prandaj themi për frutat e dimrit. Pra, këtu, Sheqeriu ka shkrirë gjithçka si shikoni edhe veza, por mos e hisni mikserin sepse tani do të shkojmë peshojmë sasinë e miellit dhe nisëshës. Pra, për sa për 8 vezë që ju thash më parë, 8 vezë edhe 150 gram sheqer do na duhet edhe 100 gram nisëshë dhe gjithashtu 50 gram miell, miell diamond normalisht. Tu e kemi miksuar në mënyrë perfekte, edhe është shumë e rëndësishme që kur shkojmë herë tani në tas, mos të ketë asnjë lloj copë gjalpi, domethënë të plot. Shikoni sa perfekte është përndar gjithandej. Është bërë si një rër e vërtet. Kjo do jetë baza për të filluar këtë brumin që quhet brumi frolla, edhe përdoret për pasiçeri. Tani, siç e kemi, do përdorim lugën gjithmonë, sepse është ftoft. Do shkojmë ti përzim 100 gramshin e sheqerit pluhur, edhe do përzim me shumë delikatesë nga poshtë sipër, derisa të tre gjërat të përzihen në mënyrë perfekte me njëra tjetrën. Pra, nisëshën e peshuam, peshojmë dhe miellin, do ma kalosh pak miellin. Pronti. Voilà. Edhe sheqerin në këtë rast i hedhim nga pak. Japim një të përzime edhe shtojmë pak nga pak edhe masën tjetër. 100 gram sheqer pluhur mundësisht. Pra, direkt tani, siç peshuam miellin bashkë me nisëshën, do t'i vendosim te brumi i vezës me sheqerin. Por mikserin majni në minimum, se përndryshe ju fluturon mielli gjithandej në përshtypje. Po ikën pak ti. Ciao. Pra, duke shtuar dal nga dal, para prakisht miellin dhe pastaj do shtojmë edhe nisëshën. Hamo. Ha. Ha. Hajde po ta majë, hajde. Tani, këtu kemi sheqerin, kemi gjalpin, kemi miellin bashkë. Shikoni se si asnjë gjë nuk ngjitet me njëra tjetrën. Çfarë do bëjmë tani? Tani do marrim limonin, portokallin edhe me një render do shkojmë digrim pjesën e lëkures, por ama vetëm pjesën e me ngjyrë, jo pjesën e bardhë sepse është e hidhur. Ndërsa farët e vaniljes do i bashkojmë këtë verdhat e vezës dhe i përzim shumë mirë, edhe vetëm atëherë do jemi gati t'i vendosim gjitha gjërat bashkë, t'i përzim me delikatesë, edhe pastaj ta bëjmë brumin me gjithë forcën që kemi në trup edhe me shpejtësinë sa më të shpejtë. Tu ndërkohë do keni pak durim derisa të marr masën e miellit dhe nisëshës të brumit vezës, prandaj gjithmonë me miksin në minimum, duke përzier rreth rrotull, por nëse ju formohet një grum i madh, mos keni merak sepse tani do vendosim edhe qumshin duke valuar. Do ta nxejmë qumshin, do i marrim një shije fantastike të shkopive të vaniljes dhe gjithashtu lëkurën e limonit do përdorim një sasi të vogël edhe këtu ke kremi. Limonin edhe portokallin sepse pas larjes ke shumë rëndësishme që mos kemi fare lagështirë, edhe merremi direkte me shkopin e vaniljes. Tani, shkopi i vaniljes, ky është i vërteti. Mund të përdorni edhe aromë vanilje, edhe kimikate, nuk ka si lloj problemi, por për të bërë gjërat natyrale, kjo është vanilja që duhet përdorur. Shkojmë heqim tapën, edhe është aromë të fortë që ka aromë fortë, ka aromë edhe këndshme për vezës dhe fortë, sepse në rastin tonë do i përdorim të dyja, edhe shkopin pa fara këtu te direkt në qumshi. Do shpritzojmë themi në maksimum, nëse ky na jep 100%, ne sot do i marrim shkretit 200%. E shtrim kë pjesa e talierit, ke ana që është me gjërë, edhe me një thikë të vogël, të shkojmë duke përdorë majën e thikës, duke presim në mes, por kini kujdes në mënyrë perfekte, vetëm këshu mund të arrim t'i marim gjitha farat. Shkojmë e shtypim sa më fort pjesën e majës, sepse nuk ka që dhe që letë të presim, edhe pas që kemi darë në dyshe, të shkojmë ke pjesa e mbrendshme, duke e mbajtur
fillimin e shkopit, e tërheqim edhe shikoni se si këthika në ngelen të ngjitura gjitha farat e shkopit. Këto farat kanë sa miliona fare aty brenda. O miliarda. Shumë shenjë havjar super i vogël. Siç i kemi, do shkojmë të hedhim këtë verdhët e vezës, edhe të përzim pastaj me një perum sa më shpejt. Tu ndërkohë në një tenxhere, pra do të shkojmë të grohim qumshin. Por mos harroni ta lini, mos e lini kurrë në maksimum se përndryshe qumshi na digjet edhe na del kremi super i hidhur. Prandaj, gjithmonë moderojini flakën dhe themi ta ngrohim pak fare derisa ta marrë shijen e shkopit vanilje gjithashtu edhe të lëkurës limonit. Fa. Tani gjysmën e lëkurës do marr vetë për vete. Po pëlqeu ajo fobi jashtë tenxheres. Tani e bukur e kësaj është kjo që unë do marr pjesën e ngjyrës. Pastaj me thik do shkoj me ti heqim gjithë pjesën e lëkurës, do vendosim këtë qumshti në këtë mënyrë do e shfrytëzojmë dhe portokallin dhe limonin në mënyrë maksimale. Shkojmë me grim direkte me render, përdorim gjithmonë vetëm këtë pjesën më të im që ka renderi. Edhe gjithmonë duke i dhënë një ose dy kol po maksimumi, në këtë mënyrë, dy, tak tak. Edhe shkojmë me lëvizim limonin her pas here, që mos marrim pjesën e bardhë. O, qa me kulije, tani të vazhdojnë, sa po ka vazhduar të grohëve pak fare qumshi, edhe ato, themi, shkopit dhe vaniljes, lëshojnë aromën e tyre, imaginojnë sa më shumë të ri, aq më shumë do marrë. Por, mos kemi me rak, se do i hedhim edhe pjesën e lëkurës limonit, ato që nuk ka marrë renderi. Sepse frutin do i përdojnë për gjëtë jetë, përtaj. Normali që po, prandaj, shkemi marrën lëkurët, si shqironi patat, identik, mund të meni dhe pak fare nga e bardha, por mos exageroni, se për ndryshë do i dalë shumë e idhur. Pra copza, se në përfundim të grohjes, do të shkojmë ta filtrojmë edhe do bashkojmë direkt me vezën, misesën dhe miellin dhe pastaj do të marrë, do të krijohet ai kremi pasqyrisë shumë i këndshëm. E bukur e kësaj recete është çdo gjë është e studiuar që të fitojmë sa më shumë kohë, edhe në momentin që do kemi brumin gati për të vendosur në furrë, gjithashtu edhe kremi do jetë gati për të vendosur në frigorifer për të ftohur. Keni kujdes gjithmonë pjesë të bardha, se kjo pjesë është shumë e rëndësishme, nuk duhet marrur asnjë top nga lëkura e bardhë. Hop, do dhe lëkurën e portokallit, japim top e shije. Ma jep. Pite marrë të gjithën, sepse jemi pak para gjiro kastrit. Edhe për t'i hequr, sa më mirë nga pjesë e rendit, se tani nuk ka se neve kemi vetëm këte sësi që kemi këta ljeri, kemi shumë më shumë. Prandaj, me shumë delikates, përdori majën e thikës, edhe shkoj me ndjekim, gjitha këto vrimat e rendit, edhe kryojmë një rjetë. Më me ndoj një gjë tjetër, ma fut pak rendi e këtu bëndë dhe këtë qumshi. Ja. Nuk bëtë, me qa ka. Edhe mos haroni, ke pjesë e mrenshme, po të shikoni, ka plot. Prandaj, shkoj me heqim me thik edhe nga pjesë e mrenshme. Një të rahur me bishtin e thikës, edhe shikoni sa shumë lekur i marim. Marim gjithën, themi. Pra, këtu shkone që brumi fantastik është. Po presim direkt të grohë qumshi dhe përkët të ka vazhduar të valoj pak fare. Dhe pasaj do të marim një, themi, një sit që ta filtrojmë gjithë nga të sobzat. Shikoni sa bukur, po valon qumshi, ka marrë gjithë shijen e lëkurave gjithashtu dhe shkopit. Do më dimosh pak të vendodin tu, duhen dy persona për këtë proces. U thamë të prezesh pak, sa të valoj qumshi dhe në fund, shkojmë pak fare në publicitet. Me si po pres, qumshi ka valuar. Pra, tani, ky proces shumë i rëndësishëm, që të merni pak me filtrimin, që mos bindë gjithë sobzat, dhe të tjeni shumë shpejt me qeshen e përzire së brumit, kur bashkohet me qumshin. Edhe kini kujdes, që mos ju shkas të nxerja, kur shkoni e hidhni qumshin e grot, direkt dhe ke pjesë e brumit. Hidhni këtu. Opa, nga pak gjithmonë. Normalisht, të nxerë do e leni përsëri, sepse do të shkojmë të avalojmë, temi. Kjo vanilja është wow, është fantastike, edhe pak, hidhni pak. Gjithmonë në tre seanca, një herë përzieni pak, dy herë përzieni më fort, edhe kjo pjesa e tretë do e shkundni mirë që ti prish në gjitha kukrizat. Pra, baj, hidhe. Shtese fundit edhe skardot i hedhim poshtë edhe të nxeren e majmë. Opa. Sepse gjithë të brumë do të shkojmë ta kalojmë përse një të nxere, pa filtruar edhe do të shkojmë ta gatuajmë, dhe sa të marrë temi formë kremi pasqerisë. Vjen edhe momenti ku nuk pres më për të bërë pjesën e brumit, shkojmë direkt të marim një pirun të voçkel, edhe do rafim, që të thamë par, pjesën e vaniljes, farat, që ikoni se sa mirë shpërndahen, sa shkojnë në kontakt me diçka të lëngshme,
Edhe tani, do shkojmë të përzim të verdhat, bashkë ke mjedi edhe gjalpi, i shtojmë likurat e portokallit, limonit, edhe verdhat, edhe fillojmë e përpunojmë brumin edhe bëjmë gati për të vendosur këtë tortiera edhe për të pjekur në furrë. Edhe aty do hynë punë. Që do hynë punë? Fasulja. Fasulja. Të ndërkohë, gjikoni sa i lëngshëm është kremi, por normalisht ku shkojmë e gatuem pak fare, normal me flak të moduruar. Pra, shkojmë e vendosim gjithin dhe përzini sa më mirë. Tu do të keni shumë kujdes kur ta vendosni në flak, sepse do i rini këtu ke koka, se është një moment shumë delikat, se vazhdon e valon dhe nuk e merrni vesh kur derisa të bëhet kremi tamam i mpiksur. Me pjesën e pirunit shkojmë me përzim gjitha verdhat e vezës që shpërndahen edhe të bëhen gjitha kukriza kukriza ke ky mjedhi me sheqer edhe me gjatë që kemi krijuar. Edhe vetëm në fund do fuzim duar që të bëjmë brumin, sepse duke u ngrohtë gjalpi do përzihen në mënyrë perfekte gjithë ingredientet, edhe si rrjedhoi në fund, neve do kemi një brum shumë elastik që mund t'i japim formën që duam. Ky brum mund përdoret për biskota, për baza tortash, për shumë gjëra të tjera në pasqyrë. Apo si jemi në muajin e dur, muajin e biskotave themi, sepse festa, është jemi në prag festash normalisht dhe biskotat janë është mënyra më e bukur që ti prezentomi, se ne shqiptarët kemi pas dhe vesin aty si për tavolinës, edhe i hanim vetëm ato që vinin miqtë. Se thua mua ne shqiptarët, sigur unë që jam italiane? Po, thash ne, jo unë. Që thua, da herë direkt tavolinë, po të përdojnë tash? A, bëhe zjedhen vetë, unë po fokusohem vetëm të kremi, sepse kam fikse më ngjitet. Në shumë në cishme të rini këtu direkt, duke vetëm duke e përzirë, se për ndryshe, po ju ngjit, e prishtë gjithë kremi. Shkojmë e edhim gjithë kompozën që kemi kryuar, shikoni sa mirë është përndar edhe e verdha e vezës, dhe tani vjen momenti që kjo gjëhë këtu që nuk ju duket brum, do bëhet brum si për magji, sepse neve tani nuk do i shtojmë as uj, as i gjë tjetër. Thjesht, grotësia që kemi këtë duart, do e bëjnë një brum spektakl. Gjithmonë në këtë mënyrë, e mbledhni, e shtypni, edhe shikoni që fillon edhe bashkohet çdo lloj gjëje. Tak! Po, vazhdoj të unë piks kremi. Tani do e lëvizni sa më shpet akoma. Vetëm se më doli krau jashtë përdorimit. Amo, ti ishe për mikser sot. Pra, po thash, ta përdor pak edhe mik të telin e kushinës. Gjesheni sa më mirë, por duke majtur durt sa më pak në kontakt me pjesën e brumit. Shikoni se si po bashkohet çdo gjë, edhe mund të daloni gjitha pikat e vogla të vaniljes, gjitha copzat e portokallit, copzat e limonit, do dali bruvi më mirë që kemi bërë deri më sot për ambëlsira. Shikoni se si u formua. Magjia! Mblidheni çdo gjë si për taljerit, sepse kemi copzat e vaniljes dhe copzat e limonit dhe portokallit. Edhe shkemi javë një përpunim super të shpejt tani që ta kemi gati për tortiera. Tu po vazhdon dhe pikse, do t'keni vetëm pak fare durim. Forcë, normalisht, sepse do t'a përzini gjithë kohës. Do e thoni që do bënd të një brum këshu? Elastik, fantastik. Ashtë perfekt. Normalisht do jetë duen, si që thamë, mjedi shumë i mirë, mjedi diamond, veste fresta, edhe normalisht një gjalpë cilësorë. Mos përdor një gjalpë pra që i kanë gjyrë të verdhë, sepse ka një aromë shumë të fortë, edhe do ketë erë stave, jo erë fruta që pasaj. Me që... Shkoj se i bardesh. Me që... Je i lirë, do nuk mund të lagunë këtu, do mavish një tavë që të edhe kremi sa të pikset? Po mo, ja, qak, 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 qak. Pra, tani është momenti më delikat që vazhdojnë në pikset, e të njemi pëthuaj se gati, por edhe pak fare minuta dhe dhe shikoni në kore kore si pikset e gjitha. Këthemi që është paka shumë shtili i sasës bechamela, por për amelsira. Por për amelsira, normalisht është krema bazë. Që e me bukur e kremës pasiqera, është mund të përzini me gjithë shka. Në moment që ju keni bërë bazën e kremës pasiqeris, normalisht mund të hedhni shijet e tue të preferuara. Pistakjo, qokolatë, çdo lloj shije që ju preferoni. Brumin e përhapim, okej? Kemi kujdeseni, sepse do e mbydhim shumë pake me qese kuzhine edhe do e fusim në freezer, ke frigoriferi, ke pjesë ngrirëse që gjalpi tani që është bashkuar me gjitha produktet e tjera të ftofet sa më shpejt edhe kemi mundësi të ripërpunojmë. Por, ndërkohë që kjo ftofet kemi shumë gjëra për të bërë, sepse do bëjmë gati letrën e furrës, tortierën, fasulet, shumë gjëra. Ka gogja proqeze se të presim pasa edhe fruta, dhe bëm dhe ma fishet, kemi gogja gjëra për të bërë. Temi se këto ditë festive do të impenjojnë edhe ju për të bërë gjëra të mira. Tani, gjatë vitit gatuen gjithmonë gjëra shpejta dhe thjeshta, gjatë festash duen gjëra pak më shtrejta, por
edhe më të vështira, por më të shijshme. Pra shikoni sa bukur un pikë kremi. Pra e largojmë dhe nga flaka, japim përzime të shpejt, dhe tani do ja dërgoj masën e duhur të pikës. Ola. Ja. Hop la, shikoni si në shatër van. E hapi mirë të tava. Dhe nëse e rini ke koka siç e kam bërë dhe un tani, nuk ka asnjë farë kokrize dhe është ka dal super super krem. Pastrojmë gjithë pjesën e tavolinës dhe jemi gati për të lyer pjesën e tortierës me gjalp. Zakonisht mos na ngjesin gjërat, neve si dini gjithmonë e bëjmë me gjalp, pastaj kalojmë edhe mjedhin. Në rastin e sotshëm nuk na duhet kjo gjë sepse kemi nevojë që duke hedhur gjalpin, brumit e na ngjitet kjo pjesë e bordurave, edhe pjesën e mesit që rri boshe, që di majm pjesë larta, ansoret larta do të piqen që të majm formën që neve duam, duhet mbushim pjesën e mesit me fasule, por do na duhet letra furrës edhe tortiera e lyer sa më mirë me gjalp. Pra ndërkohë, kremi e kam lënë duke u ftohur. Pra, tani do merremi direkt me prerjen e frutave. Pra, normalisht kemi limonin, siç kemi marrë dhe lëkurat përpara, ne nuk do hedhim poshtë sepse do të shkojmë ta eliminojmë nga pjesa e bardhë që ka në këtë mënyrë. Dhe gjithashtu, si një kokërvez do shkoni rreth e rrotull, duke nxjerr vetëm thelpit e pastërta të limonit. Hopla. Tu e kemi tortierën gati, themi, por përveç gjalpit do na duhet tani letra furrës, edhe me gërshër ose një thik do shkojmë edhe pak a shumë të bëjmë rrethin asa është kjo pjesa e tortierës. Sepse kur vendosim brenda brumin, do na duhet letra si për brumit që mos e na ngjesin fasulet brenda brumit. Prandaj shkojmë e kthejmë nga anë kundërt edhe me një thik shkojmë e presim sa më rrethore kemi mundësi. Pa bo pis tavolinë, pa prish tavolinën, e? Tu, pasi keni pasruar limonin, normalisht, që ti eliminojnë dhe pjesën e barë që ka brenda saj, pra, presim limonin me thelpi, që e pak tu geometrin time, tak, iku, një rrethore perfekte, pak e shumë, po s'ka gjë. Tani, kemi rrethoren, po nuk marroj me kaq, sepse kjo është për bazën, na duhet edhe pjesa e ansoreve. Shkojmë e hapim pjesën e letrës, edhe bëjmë një shërit të gjatë, që pastaj shkojmë e të vendosim ke pjesa e ansoreve, që mos në gjithë e fasulet ke brumi. Pra, si që presim limonin, do presim edhe portokallit në njëtën formë. Vetëm thelpit, pjesën e bardhë e lejmë në një anë, që mund të përdorni edhe për eçelna edhe për gjëra tjera. Unë të frutat nuk do i përdor gjitha sot se një kostat kemi, por gjithsesi do marr sasinë e duhur për të kompletuar gjithë ngjyrat që ulber si për kostatës, kurse sot të tjera mund bëni një eçel fantastik kur të keni kohën tuaj. Tani këtu rrethoren e kemi, shëritin e kemi, tortierën e kemi bërë me gjalp. Do shkojmë marrim brumin që kemi nga ngrirja, po para se marrim brumin, do bëjmë gjithë bazamentin e tavolinës, gjithmonë duke hedhur mjedhin nga larë që të shpërndahet sa më mirë, që mos të na ngjitet, sepse brumi, frolla, është shumë delikat dhe mund të ngjitet tavolinë, po na ngjit, nuk ka shanse mo të rikapim, sepse coptohet në dorë, me që është shumë. Që thuhet qelqi kur thyhet? Delikat? Edhe qelqi? Sa po e the? Shkojmë e presim portokallit, normalisht siç kemi prerë limonin, me theta të holla, duke eliminuar gjithë pjesën e bardhë, dhe na del i pastër, natural, dhe gjithashtu shumë i shijshëm. Brumi gati, shikoni, tani nuk e di a shikoni dot, po është forcuar, sepse duke u ftohur gjalpi, shkon në gjendje solide, si që është, shkojmë e vendosim direkte, mbi tavolinë, mjell sipër, edhe mos harrojmë, pecin direkte, sepse do shkojmë e hapim, por jo më holë se sa 1 cm. Tu kemi parafërsisht gati 3 cm trashësi, do e qojmë në 1 cm edhe pasaj do përdorim me forma si që duam, si që dëshirojmë. Mund shkoni edhe pak më holë, por nuk ju akshidoj, sepse ndryshe do ju ngelë brumi në dorë kur do shkoni e të vendosni ke pjesa e tortierës. Pasi që të thash, do marim thelpit pëthuise nga gjitha, normalisht gjithë sobzat mos i ndi poshtë dhe bëjmë rëqel, mund të bëni një moment dytë, dhe shkojmë edhe me mandarinën. E njëta formë, mandarinë nuk ka nevojë për thikë, mjafton vetëm ta qërojmë, por do e presim në formë shumë elegante, pra duke i hequr çdo thelpi që ka, me një thikë shumë të mpret, do shkojmë ta presim për gjysëm, pa e qarë deri në fund, në këtë mënyrë, sepse dalin aq bukur fetat, dhe shikoni sa bukur mund ta dekorojmë edhe tortën. Brumi është hapur tani, si që kemi tortierën, i japim një kolpo, në këtë mënyrë, fop! Edhe ja ku kemi prerë, kemi prerë pjesën rrethore për bazamentin, edhe me pjesët tjera do shkojmë e të bëjmë edhe pjesën e, që quenë këto ansoret? Ansoret, bordurat.
e trotuarit, bordura. Trotuarit. Si që kemi prerë mesin, e shikoni shumë e thjesht, do shkojmë tani 2-3 cm anash, do bëjmë prerjen për pjesën e bordurave. Është pak shumë si një puzzle, do knaqeni duke bërë këtë bazamentin, edhe këto dy pjesë, kur do shkojmë e pjekim, në furë do bashkojnë në mënyrë perfekte. Heqim skarton, të cilin mund të ribëjmë edhe mund të vendosim në ngrirje për përdurim kur të duam, ose mund të bëjmë biskota. Shkojmë e marim bazamentin edhe e ngjesim direkte ke tortiera në funde. Shikoni këtë brumë se si mund të përpunohet. Shumica e brumrave frolla që i gjeni recetën në internet, shkërmoqen në dorë edhe nuk do keni mundësi përpunimi. Dëko, kemi edhe pjesën e mollës, por të mollat do i presim pak fare figat, sepse na duhet më shumë delikates. Opa. Dhe shkojmë e presim ka një thet nga të dy anët dhe me fije të holla në këtë mënyrë. Pra, do të keni prit i thik shumë të fejt dhe shumë hollë, që të prit bëni sa më shumë shtresa. Dhe në këtë rast, do të dekorojmë më mirë themi tortën. Vëmendje këtu ke tortiera shpreso, sepse baza e parë për të bërë tortën me fruta është gati, shikoni sa bukur, tani do shkojmë e merremi me pjesën anësoreve. Por, që ta kemi sa më të thjesht, shkojmë e presim këtë dy ekstremitetet, edhe që që kemi gjysmë hënën, shkojmë e ngjesim nga dalë në këtë mënyrë. Duke këthyrë nga ana tjetër, falë gjalpi, do në rrishë do gjo e ngjitur në mënyrë perfekte. Shikoni se bukur, tak, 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 shkojmë marim edhe copëzën tjetër që nga duhet më e vogël. Edhe mjafton të ngjesim një nësi për tjetër, sepse gjatë pjekjes me nxehtësinë, të gjitha gjërat do ngjiten në mënyrë spektakolare. Heqim brumin e tepër dhe bashkojmë me skarton, edhe si rrjedhoj, ja ku kemi tortierën. Plot ke pjesë e bazës me brumin edhe me pjesët anësore. Por tani çfarë do bëjmë? Na duhet prep gjalpi, sepse do shkojmë edhe të lëjmë bazamentin rrethor dhe anësoret me gjalp që të ngelen të ngjitura ke pjesa e brumit. Kemi mollët, pra i presim shumë e feta shumë të holla dhe i hapim sikur hapni ato letrat. Çfarë do ti? Zgjidhni letër. U po mendoja që me këto letra kam qenë ke shkolla i bënim shumë atë kolastik. Të ngjishim, e njëjta gjë funksionon edhe me gjalpin. Tani çfarë do bëjmë? Do marrim bazamentin nga ana e gjalpit, do e ngjesim ke brumi, jo nga ana tjetër, sepse ndryshe gjithë kjo punim është e kotë. Shkojmë e ngjesim sa më mirë ke brumi, edhe shikoni si ngjitet, si më çën me kol me vërtet. Edhe ja ku kemi bazamentin për mbrojtje nga fasulet. Shkojmë i presim pjesën e sipërme gjithmonë me thikën, që ta bëjmë perfekte, sepse normalisht torta jon duhet të jetë edhe e bukur. Marrni thikën në një pozicion dhe me dorën e majës shkoni sillni vetëm tortierën. Edhe do keni një geometri perfekte. Heqim skartot edhe i vendosim atë burojen për anësoret. Të hurmat meni gjithmonë hurmat me farë, se për ndryshe ato tjerat do ju ngecin. Prandaj shkojmë edhe presim disa feta derisa arrisim te farat e mesit dhe pastaj lëmë në një anë gjithashtu dhe hurmat siç kemi lënë copëzat tjera për të bërë reçelin. Pra, në këtë mënyrë kemi edhe 3-4 feta hurma. Shikoni çfarë ngjyra ka këtu të mrekullueshme. Edhe jemi vetëm të gjysma e frutave, se kemi goxha për të prerë akoma. Pjesën e burojes anësore, furra është gati, po pret që t'i vendosim për të pjekur. Shkojmë e vendosim gjithandej. Edhe nuk na del kjo, po s'ka problem, le të gjithën 4-5 kokra. Tani jemi gati për t'i vendosur fasulet mrena. Hapim pakun e fasules, pa e bërë asgjë. Edhe shkojmë e i vendosim gjitha ke pjesa e bazamentit. Në këtë mënyrë, bazamenti nuk do bie në anësoret kur shkojmë me pjekim, sepse para se filloj pjekja, gjalpi do shkrifen nga nxehtësia, nëse nuk do kishim fasulet, do na binte e gjithë struktura poshtë. Vaj ke pjekja! Shikoni sa bukur edhe darda, normalisht unë e kam prerë me feta shumë tolla dhe da shikoni, kur shkoni e shtremoni, në këtë mënyrë, dalim rrëte gjitha precize, perfekte, që ta dekorojmë në ekstremitet. Ndërkohë që bëjmë gati ca fruta dhe në piqet forma dhe në ftofet kremi, që thua, pak fare publicitet? Shumë pak, se për ndryshe i hëngra vetë frutat. Okej, shihemi shumë shpejt, rini me ne. Ja pra më këtë thujem për sërit e pjesa finale, sepse imi në detajet e fundit për të bërë këtë tort mrekullues me plot me fruta. Përveç frutave që po marojnë, tortën e kemi, bazamentin e tortës kemi në pjekje, do merëm i direkte me mafyshet. Për të bërë mafyshe, duke kemi shkur gërë recetat fillestare, po thjesht po ju them, 80 gram bardhaveze edhe 160 gram shqeqeri. Shqeqeri do jetë gjithmonë 2 fishi. Prandaj, shkojmë e peshojmë këtë peshorja jonë mrekullueshme.
Edhe këtë tas të madh fillon me sfrym direkte 80 gramshin e vezëve, duke i shtuar pak fare krip. Edhe pastaj shtojmë 160 gram sheqer, derisa të bëhet shumë shkëlqyse, do të ketë një shkëlqim fantastik edhe të majë strukturën sa më mirë. Unë këtu po bëj eksperimente me shegën, nuk janë thjesht eksperimente, por dua t'ja marr i thelpit ashtu të bukur siç janë. Prandaj nëse e prisni shegën nga ana e kokës, kështu, në mënyrë katrorë, siç keni pas prerë shalqin në ditë vere, që e shikoni ta është i pjekur apo jo, shkojmë eliminojmë pjesën e sipërme dhe voilà. Nga këtu e shikoni se sa e bukur është shega. Por të prerje kam bërë për një arsye. Arsyeja është se për të nxjerrë thelpit, siç kemi këto pjesët e bardha, aty do të shkojmë ti presim paraprakisht pa shkuar deri në fund fare gjithë strukturën e jashtme, sepse do na dalin thelpit perfekte dhe kokrizat do rrinë gjitur gjitha njëra me tjetrën. Fillojmë fryrjen e të bardhave në maksimum edhe pastaj do e shtojmë sheqerin në 3 raunde. Pak në fillim, në mes, edhe kur tjetë gati e përfundume ma fyshja, do e shtojmë të gjithin. Shikoj sa bukur del tani, direkt, sa kemi bërë këto prerje rreth rrotull, e hapim pak fare me delikates, normalisht, dhe dalin të gjithë thelpit duke eliminuar pjesën e bardhë të mesit, dhe shikoj sa bukur del e gjitha struktura perfekte. Kjo është një sfiletim, themi shegës, e? Dhe në rasin tonë, do të shkojmë ta marrim, si që kemi këtu me gjithë lëkurë, mund t'ja eliminojmë lëkurën me dimën e një thike dhe t'i heqim gjithë pjesën e bardhë që ta mbajmë kështu të bukur siç është, sepse shega është me vërtet një fut fantastik dhe është shumë shumë i mirë për shëndetin. Kemi shtuar dy raundet e sheqerit, shikoni që gja fillon të fryhet dhe bëhet me shkëlqim fantastik, që vetëm sheqeri i t'i japi, shkojmë e hedhim edhe masën e fundit sheqerit, edhe do vazhdojmë fryrjen derisa veza të bëhet shumë e fortë edhe me një shkëlqim. Nuk po themi si një pasyr, por do të dalohet shumë mirë shkëlqimi dhe reflektimi këtë bardhë e vezës. Se di unë kohap shek, është themi është frutimi preferuar, më shkon goja lëng. Më dojë dhe shumë të tjerë nga ju. Wow, shikoni se sa e bardhë del falë sheqerit, vazhdojmë miksimin deri në fund. Pra, pa prishur gjithmonë strukturën dhe pa i heq eliminua gjithë kokrizat, i heqim vetëm pjesën e bardhë, me ndimin e majtë thikës, dhe këtu kemi dy copëza mrekullueshme që do jap edhe një pamje akoma më të bukur tortës. Iko dhe shega. Do i tregoj edhe për kumbullën. Kumbullën normalisht do shkojmë ta presim me feta, shumë të holla, me një thikë të prefët, edhe ti lëmë formën të shkak të kumbullës. Prandaj, shumë të holla derisa të arrisim të mërthama në mes. Ta nxjerrim edhe bazën, se më duket se bazën e kemi gati, ndërkohë këtu veza do akoma goxha. Shkojmë e heqim direkte, por përdorni në gjë që mos të digjeni. Edhe normalisht do e boshatisim nga fasulet edhe do kemi bazamentin perfekt për të mbushur me kremin që kemi bërë, kremin e vaniljes. Shikoni sa e bukur që është. Hopa. Shkojmë e heqim fasulet me shumë nga dalë. Shikoni se nuk janë gjithë fasulet edhe bazë tortës është e pjekur perfekte. Edhe bukura e kësajt është që fasulet nuk i hedhin poshtë, sa dëftofen edhe mund të gatuen. Do kënë pak fare aromë vanilje, po të mira do jetë gjithësi. Nëse shtojmë edhe pak mish deri, pastaj. Ola. Pra, jo i kemi edhe rusht. Shikoni çfarë gjyrash kemi këtu te pjata. Me vërtet shumë fantastike. Edhe prerjet janë të gjitha themi në mënyra të ndryshme dhe të lezetshme. Dhe tani kemi edhe rushin. Rushin nuk ka nevojë për prerje shumë të vështirë, prandaj vetëm për gjysëm, si rushin e bardhë dhe rushin e zi që kemi këtu. Do shikoni pak një magji. 1 2 3. Heqim letrën e parë. Heqim me delikates, kontrolloni, mos harroni të hiqni letrën poshtë se bëhet pothuajse e padukshme. Edhe direkte, kujdes është e ngrohtë. Shkojmë e hapim tortierën. Kontrolloni që të jetë e shputur në mënyrë perfekte që mos të çahet. Hapim gjithmonë ngadalë ngadalë. Edhe voilà. Kemi një bazament komplet bosh në mes për të vendosur pjesën e kremit edhe gjitha pjesë sensore, brumja shumë i butë edhe sa të ftofet do bëhet shumë kerce si edhe biskot, shumë mirë. Si biskot fantastike. Do gjelet një biskot e fort edhe pastaj do na mbaj edhe kremi gjithashtu edhe normalisht edhe frutat e prera shumë bukur dhe të dekorojmë tortën në maksimum. Ja pra ku i kemi të gjitha, mendoj se mjaftojnë gjithë këto fruta për të bërë atë formë torte dhe mos harrojmë për t'i dhënë shkëlqim frutave, sepse si shikoni, nëse lejmë shumë se 10 minuta dardhën, mollën, ato vazhdojnë oksidon edhe në nëzien. Dhe ne kemi sekret tjetër për juve. Do të marrim pak fare ujë edhe gelatinën. Do e shkrim pak fare ujë me gelatinë dhe pasaj i bëm shtresën nga sipër edhe do dalë me vërtet e shkëlqyeshme edhe nuk ka rrezik më nxirje asnjë lloj fruti dhe mund duroj 2-3 ditë në frigorifer. Shikoni brumin e mafyshëve sa i bukur ka dalë, edhe e bukura është do bashkojmë
kremin në fund, do i vendosim një shtresë shumë të hollë brum ma fyshe, edhe pasaj gjitha frutat sipër, gelatinën edhe torta do jetë gati. Ka pak detaje për të ndjekur kjo recetë, por që me vërtet është shumë e thjeshtë. Mikseri nuk e lajmë, në duhet përsëri sepse kremin, që sapo është ftohur, duhet ta rivendosim në një tas edhe të japim një miksim të fortë me mikser që ta çojmë në gjendje kremoze përsëri. Pra. Hopa. Ndërkohë, një digan të vogël mjafton vetëm një gisht ujë për këtë sasi të për këtë madhësi të diganit edhe shkojmë e vendosim duke ngrohur. Mos e lëni në maksimum se për ndryshe na ngjitet edhe nuk bëhet më i pastër siç është xheli që do i vendosim sipër. Prandaj, do e lëm në flak të mesme që të na ngrohet gradualisht uji dhe gjithashtu të na shkrihet gelatina. Shikoni sa bukur kemi marr goxha flet gelatin për këtë sasi uji. Edhe këtu e heqni, eliminoni themi rrezikun që frutat na nxjihen nga sipër edhe torta del aq e shkëlqyer dhe e bukur në pamje. Që del si kristal themi, apo si ai diamanti në vornaza. Edhe bukur është kur ta prendni me feta çan ngjyra që shikoni, ngjyra sipër edhe dy shtresa të ndryshme poshtë. Siç i kemi me vez, me brumin e mafysheve, mos e vrisni mendjen, miksojni mirë kremin. Edhe do shikoni se gjithë kokrizat do hiqen edhe kremi do jeti butë dhe fantastik. Pastaj mos harrojmë që kur shkojmë e mbushim pjesën e tortës, do kohë që të mpiksen të gjitha pak të përkate dhe në 5 orë në frigorifer. Që thua, ta mbushim? Mbushim, do ta mbushim dhe do vazhdojmë me dekorimin me frutat. Direkte. Si që kemi pjesën e kremit, e vendosim një shtresë të mirë, edhe pastaj, me lukë, shkojmë e marim pjesën tjetër të brumit më fysheve, edhe vendosim nga sipër gjithmonë me shumë delikates, duke e shpërndar gjithandej. Opla! Edhe kemi një bazament me dy kremra, që ku shkojmë e t'i presim, do dali perfekte edhe jemi gati tani për të mbushur me fruta gjithandej. Tu ndërkohë, shikoni e bëhet një grumbull gelatine këtu te telim. Prandaj do të rrini aty te flaka derisa të shkrihet kjo edhe shkrihet shumë kollaj. Vetëm do keni mundësinë që ta përzini goxha mirë që na të sigurohemi themi që ka shkrirë gjithë gelatina në ujë. Marrim frutat edhe siç e keni juve dëshirën do fillojni pjesën e kompozimit. E fillojmë kë pjesën ansore me mandarinat. E vendosim rreth rrotull, duke i vendosur njëna pak si për tjetërse, ose i leni të shputura komplet. Hopa. Asaj mirë është kjo. Shikoni dhe këtu, pothuajse u shkrije gjitha gelatina. Do e heqim nga zjarri, do e lëm pak fare ftohet, se mos ta përdorim të ngrohtë frutat, se pastaj aty rrezikojmë shumë dhe pastaj sa jetë momenti që u ka ftohur pak edhe pse është i vakët, ajo ngjitet direkt te torta, edhe duke qenë që është e ngrohtë kjo dhe e ftohet torta i pikset me sekonda. Pjesën e rrushit e bëjmë herë të bardhë, herë të kuqe, që t'i japim një larmishmëri ngjyras fantastike kësaj torte. Pastaj vazhdojmë me fetat e kumbullës, duke i vendosur pak fare sipër mandarinës. Çak çak. Si ta doni juve. Nuk ka asnjë lloj vështirësie. Në këtë mënyrë, pastaj vendosim pak feta limoni në mes, pak copza dardhe gjithandej, ku të ketë hapësirë në këtë mënyrë, tak. Tak. Kjo zakonisht përdoret në pranverë më shumë, po edhe për ndimër, duke përdorur fruta dimërore, është sezonet tanishëm, edhe shihet maksimalisht. Ole. Çakët, çfarë do të jetë? Shegë. Hurmën. Rrushin. Jo, rrushin e ke vendosur. Edhe pak fare feta mo, që nuk di më ku t'i ve, se s'ka më dhe. Mo dhe s'poja vem, s'ka gjë. Shikoni sa e bukur që është. Por nuk mbaron këtu, sepse do të shkojmë t'i vendosim direkt. Duke ftohur gelatinën dhe duke hedhur pak fare me lukë gjithandej. Hopla. Për të qenë perfekt, mund përdorni pak fare penelin që edhe ke pjesë ku ka shega që është vështirë për të arritur, me penel duke shtyrë gjithandej gelatinën, mund shkoni të buloni plotësisht, edhe si rrjedhoi nuk do ju nxjet as i frut për 4 ditë që ta runi në frigorifer. Pra, ose do e konsumoni mëna ditës. Mëna ditës, por e rëndësishme është se kur i hedhë gelatina do të rrit pakën 1 orë deri në 2 orë në frigorifer, që ti marrin gjithë shijet e njëra tjetrës. Sa e bukur që është. Është me vërtet mrekullueshme dhe gelatinën po e hedhim gjithandej që ta mpikstemi gjithë pjesën edhe do dal një gel fantastik që do jetë shumë i mrekullueshëm. Faleminderit shpresoj për këtë video kërkesë, kishim kohë bërë një ëmbëlsirë dhe nuk donte një ëmbëlsirë për këto festë të mrekullueshme. Çfarë ëmbëlsire sot? E freskët, e mirë dhe e shëndetshme. Gjithmonë
shikoni gramatura, shikoni udhëzimet, nuk do gaboni, do keni një rezultat sigurt ky. Fantastik. Ne japim recetën, ju vullnetin tuaj për ta rivërtetë recetën sepse beson që do dalë me vërtet diçka shumë unike. Shumë faleminderit, neve mos harojmë që shihemi ditën e hënës, kemi fundjavë përpara, është shtunë. Si ikin ditët fundjavë, si pres të hënën, bëjmë një recetë tjetër. Ktu në orën 11 ke sfidë gatimit të TV Plan. Ciao, mbafshim. Ndihmë çuna, kam nevojë për ndihmë. Hajde, Moni. Çe kitën e gjetë. Super.